Kemi ardhur sot me Visën, një apartament në zonën e kodrave të liçenit. Është apartament me qera, dhe arsyeja që kemi ardhur është se është spektakolar. Tirana e dikurshme e pallateve të lodhura, apartamenteve të mobiluara pjesërisht, ka kaluar me kohën. Ne sot jemi në Tiranën moderne, theme bindje se kohët e fundit kanë parë shumë apartamente të bukura dhe kam ndjesinë që po kalojmë në nivelet e kryeqyteteve europiane. E them me pak rezervë, sigurisht, por realisht për ndërtime dhe arredhime jemi duke kaluar në nivelet e kryeqyteteve europiane dhe kjo më bën optimist dhe e bën punën tonë më të bukur. Disa më thuaj 2-3 gjëra për apartamentin para se të ngjitemi lart. Atëherë, si gjithmonë kur bashkohemi ne të dy gjejmë apartamente me natyrë, me pamje shumë të bukur, edhe për relaks mbi gjitha. Apartamentin fjalë është afër kodrave të liçenit, afër xhamis. Apartamenti është me një sipërfaqe 110 metra katror. Okay. Ka hapësira shumë të botshme. Mobilimi është spektakolar siç e the. Uh-huh. Por ajo që është më e bukur është edhe hyrja në këtë kompleks, që ka natyrë, ka pemë, ka gjelbrim. Po. Për më tepër ne do hym brenda që ta bëjmë më të prekshme gjithë mobilimin. Unë do ta bëj pak më të fortë hyrjen, disa se realisht kur e pash apartamentin më impresionoi. Është nga ato apartamente që të frymëzojnë, të sjellin vetë fjalët në gojë, nuk ke nevojë të sforcohesh që ta rregullosh. Është shumë shumë e bukur, por siç e the dhe ti, më të bukur e bën edhe pjesa jashtme pallateve që në këtë rast nuk është jo që nuk është neglizhuar, por është investuar shumë, pra rrugica shumë e bukur, këto lulet, pemët e vogla anash, japin ndjesinë e një vilete dhe ndonjëherë them duhet blesh vilë apo apartament të këtij niveli, se kur është apartamenti i mirë krahasohet me vilën dhe në rastin konkret është i krahasueshëm me vilën. Ne do ngjitemi lart me Visën tani që ta shpjegojmë apartamentin në detaj. Do vëmë një ndërprerje të vogël sepse në përshkallë nuk kemi val, kështu që juve prisni 2 minuta pini një gotë ujë dhe do shikojmë apartamentin se realisht kur e shikon të thahet goja, kështu që mbani një gotë ujë afër. Okej, Visa, shkon. Ashensori ishte shumë i bukur, kishte ndjesinë e këtyre hoteleve të shtrenjta me 5 syje, pra hyrja e pallatit shumë e bukur, me lulisht e pallatit dizenjuar nga jashtë shumë mirë, edhe ashensori cilësor. Tani kalojmë te shtëpia, do ta le të vijë shitni ty se apartamenti brenda është territori i femrës, kështu që po ta le. Këtu është saloni. Okej. Po ta fillojmë nga pjesa e living room. Okej. Kemi një këndë. Okej. Këndi që nga i bolë shumë, dalë të provohë, në kërë i do të pa e provuar. Qifë mund dhe i provohë. Êshtë nga ato të njërit fare dhe... Ja, ulim pa bizarë në televizorit. Televizori 25 ose 50 inch flat screen, perfekt, pa e perfekt. Po kjo këndi që nga shumë i rehatëshëm. Shumë i rehatëshëm. Këtë botë e këndrodhën të aftë, televizori flat screen e pam. Kemi lënë për në fund dalje në balkon, që është spektakolar, është pamje që rallë e hasë në Tiranë, po e lëmë surpriz që juve të keni çfarë të prisni për në fund. Armandi tha që apartamenti është për femrat, pjesa e mobilimit brënda. Ajo që ka më shumë kjo apartament për femrat është guzhina. Okej. Okay. Është totalisht e kompletuar. Nuk gjejmë dot një detaj që i mungon. Për të fillu nga pjesa e elektronikeve, kemi mikroval, Samsung, gjdo pajis e elektronike është nga firmat më të njohura. Kemi sobër, që është me dy vatra me gaz dhe me korrent. Gjithashtu është edhe frigoriferi. Frigoriferi është LG. Nga ana tjetër, gjithë kuzhina ka pjesën me ndarjet e veta, si për frutat, për verë, për shampajnë, pjesa mbi frigoriferin. Dhe ajo që është më rëndësishme, është për këdo që të vjeri këtu, për këdo familje, guzhina është kompletuar edhe me setet e veta, gjdo gjë është marrë me materialet më të mira,
Zotëria e apartamentit na thot vazhdimisht që i ka bërë gjithatë tegu, kështu që është cilësi e garantuar. Frigoriferi. Frigoriferi nuk ndihet fare, unë thash se nuk ishte në punë. Frigoriferi është super. Kurse i brandi i njohur, cilësor, që kur hyn në apartament e ndjen që ka materiale cilësore, lavastovilën e kemi diku aty në kaso, e kemi edhe ata shumë cilësore. Vazhdojmë me dhomat pas. Kjo është? Një nga dhomat e gjumit. Okej. Okay. Është dhome me dy krevate tek, për familjet për akomodimin e fëmijëve. Është kompletuar me raft. Në shof. Mua më pëlqen shumë këto dollapet me shinë, që se janë praktike. Me shinë, dikur duhet të hapi e to ishte... E kuptoj. Kalon të dhoma tjetë. Apo do kalon të tualetë për para? Apartamenti ka dy tualete. Okay. Edhe ato janë bërë me investime shumë të mija dhe materiale fantastike. Nuk i fillon nga lavatrice LG. Për zonjat këto janë elemente ekstra. Transition, edhe pjesa hidrosanitarëve. Pasqyra është me tash. Dhe ajo që vlen më shumë është që çdo tualet, të dy tualetet kanë ajrosje me dritare. Me dritare. Edhe kabinën dushit është shumë veçantë. Edhe tualeti. Tualetet nga dikur që ishin zonat e neglizhuara në apartamente, sepse njerëzit i kanë vetëm për të kryer nevojat personale, janë kthyer në zona luksi në pallatet më të reja, po ta shikoni këtu, ky tualet është i dizajnuar nga një arkitekt, nuk është nga një njeri mesatar si mua për shkakun, dhe çdo zgjedhje është bërë me shije, pra është investuar financiarisht dhe me kreativitet për të nxjerrë një tualet në sipërfaqe kaq të vogël, është një nxjerrje tualeti këndshëm që ka gjithçka që i duhet një njeri. Më pëlqen kreativiteti i interior design-ve. Kemi ardhur në kohët kur hapësirësit të dhe vlerë dhe mënyra për të jetën hapësirës të vlerë është me një dizajner, me një arkitekt. Dhe në këtë rast është përdorur me shumë shije një interior designer. Në gjithë apartamentin vjen të re dorë arkitekti. Është bërë me shije, me ngjyra qetësuese, pa është bërë me shumë finesë. Ja pse duhet një femër të shpjegoj këto gjëra se përdor fjalët e dhura. Nuk ka ngarkesë këtë, nuk po di atje pia drejtim. Nuk ka ngarkesë që thuash janë bërë në një vend që e mbyt hapësirën. Çdo gjë ka vendin e vet. Pra dhomat nuk janë shumë të mëdha, por nuk ke çdo dhomat të mëdha, sepse ne jetën e bëjmë në sallon dhe në dhomë vjet për të fjetur gjumë, maksimumi për të lexuar një libër. Kështu që në kohë që jetojmë salloni merr më shumë sipërfaqe, dhomat më pak sipërfaqe. Por ta reduara këndshëm, ato mjaftojnë me përmasat që kemi sot. Gjyshi tani bën një dhomat shumë të mëdhaja dhe të larta dhe nuk ishin me çfarë i ngrohnin. Me që vijim të ngrohja. Sistemin e kondicionimit apartamenti e ka sistem multi-split dhe çdo dhomë është kondicionuar shumë mirë nga brandi Daikin, pra përnarë kanë zgjedhur sistem kondicionimi shumë të mirë, si për dimër, edhe për verë, me gjithse Shqipëria nuk luhatet shumë në temperatura. Tani visa do shkojmë te balkoni. E ndjej që më shtohen të orarat e zemrës. Çdo dhomë është e pajisur me vetrat që ka dalje në balkon. Pra nga çdo dhomë ti mund të dalësh në këtë balkon spektakolar që mezi po pres ta shoh dhe me lejen e pronarit do vi ta shoh edhe të tjerë. E njëjta pamje që do shohim tani është për secilës prej dhomave. Okay. Më lejo mua. Si që thamë dhe në fillim, ne nuk premtojmë gjyra që s'janë. Absolutisht. Pamje ne kemi garantuar këtu. Perfekt. Një pamje të tillë mund ta hasësh në krye qytetet e Evropës, për shembull, unë kam jetuar në Londër dhe apartamentet që kishin pamje mbi parkun, aty janë të ralla dhe vlenë në nivellet e milionave të eurove apo të poundit. Të tillë pamje mund ta hasësh në Paris, Romë, apo krye qytete të tjera është e jashtëzakonshme. Realisht e jashtëzakonshme. Dhe unë do duroja një vit për të marrë këtë apartament. Për fat keq pronari nuk e shet. Vetëm e jep me qira. E testova nga gjitha drejtimet, pa nuk e shet.
Po, kur e kupton se çfarë është cilësia e jetesës në banim, normalisht nuk e shesin. Nuk e shesin. Të tillë cilësi jetese përfiton edhe këtu. Absolutisht. Apartamenti është me qira, më thuaj pak për çmimin, lutem, sa e ka çmimin? Atëherë çmimi i qiras është 600 euro, edhe justifikon totalisht gjithë cilësi që ka apartamenti nga brenda. Absolutisht, absolutisht. Unë po mendoja për tjetër nivel qiraje, sepse e ka vlerën shumë të madhe, pronari ka vendosur një çmim realist, 600 euro për këtë apartament është shumë realist si çmim dhe pavarësisht se unë kam apartamentin tim ku jetoj, po do isha gati t'i paguaja kaqse vetëm të dilja çdo mëngjes në filxhan çaj ose kafe dhe shikoja këtë panel. Dimër apo verë, nuk ka rëndësi. Në fakt, rallë herë gjen apartamentet kompletuara në çdo aspekt. Duke filluar nga qetësia, duke filluar nga kompletimi me mobilje cilësore, duke filluar edhe nga një pamje mrekullueshme. Rallë herë gjen kompletuara dhe me çmim që kombinojnë të gjitha dhe shiko çfarë. Balkoni, shiko sa bukur është bërë nga këto xhama. Pra, nuk është bërë thjesht me tulla ku vjet beton nga gjitha anët. Është bërë me element metalik dhe me xham që japin ndjesinë hapësirës. Pra hapësira nuk është e bllokuar në asnjë moment në këtë apartament. Ndihesh i lirë nga gjithë anët, nga pamja, nga xhami që është përdorur kudo. Ndihem krenar për Tiranën moderne, Visa, ndihem shumë krenar. Edhe gjitha dhomat kanë të njëjtën pamje. Absolutisht, pra, gjitha dhomat kanë dalje në këtë balkon spektakolar. Ti nuk e ndal ndonjë sallon apo në dhoma gjumit, se njësoj është ndjesia në çdo dhomë. Vërtet. Edhe shoh që edhe izolimi në apartamenti e ka të mirë, dalje sa të vëmë pak. Mendove që ishte kapot, po është me dopjo tull, i veshur me gur, po nuk është çështje izolimi në këtë apartament. Ky është nga ato apartamentet 1 milion dollar, nuk ka çmim, nuk ka çmim. Dhe e di çfarë po mendoj, ne jemi në profesionin e agjentëve imobiliar dhe shpesh na duhet të trajtojmë dhe prona jo shumë simpatike, derisa vim në prona të këtij niveli dhe themi puna jonë është e bukur. Ose themi, si se marim do të vetë? Visa do të marim vetë. Shumë shpejt Visa do të marim një vetë, sepse është super agjente. Kështu që ne prisim të rëgojmë prapë apartamente që janë kompletuara, edhe shpesit ju këtë përqyre. Unë them që për këta apartament njerëzit duhet të vijnë në radhë dhe pronari duhet të zgjedhë se kush do ta marrë. E them në mënyrë simbolike sepse klienti është klient dhe është mbret, po është i tillë lloj apartamenti që njerëzit duhet të vijnë në radhë për ta marrë me qira. Nuk duhet të rifshjohet. Kjo pronë duhet marrë urgjentisht sot, tani, sa është ora? Në 11:20 duhet të marrë. Edhe unë them që të largohemi tani para se Armandi të ngjecet këtu dhe nuk vjen më të rjedhi. Realisht do të rriqem nga rjedhi. Okay, Visa, mbyllim? Faleminderit. Faleminderit për vëmendjen.